Monda Qyshko është mësuese pikture në një institucion privat. Është nën e 4 fëmijëve, 2 djem dhe 2 vajza. Ajo ka vaksinuar 2 fëmijët e parë, të 2 djem, por refuzon të vaksinoj vajzat, sepse fajson vaksinën e frutit për autizmin e djalit të dytë. Unë jam e bindur që vaksinimi është proces i dëmshëm, sepse kam pësuar me fëmijën e dytë, me vaksinën e mamërës. Për këtë arsye, fëmija më është dëmtuar, ka kaluar autizëm. Dhe unë nuk dua ta kaloj më të njëjtën situatë me fëmijën e tretë apo të katërt. Analizat që i bëra djalit tim në Itali, doli intoksikuar me mërkur shumë të lartë. Mjekja e njohur Jeri Berisha, e cila prej vitesh merret me çrregullimin e spektrit autik të fëmijët, e hedh poshtë me forcë këtë argument në një intervistë telefonike për Top Channel. Polemikat për vaksinën, si kur vaksina e frutit shkakton autizëm, kanë qënë të shumëta. Personalisht, duke e parë në këndvështrimin tim si mjeke, fillimin e përdorimit vaksinës do të konsideroja një revolucion të vërtet. Jam e bindur që vaksina e frutit nuk e jep këte çrregullim. Ka shumë fëmijë autik, jo vetëm në Shqipëri, por në mbar botën, që nuk janë vaksinuar dhe kanë autizëm. Ju drejtoj situash nënave një mesazh që kush nuk e ka bërë vaksinën e frutit, të vrapoj dhe ta bëj pa tjetar. Është e domosdoshme. Por njëra prej vajzave të Mondës, ajo që është në moshë parashkollore, përballet tani me ndalimin për të shkuar në kopsht. Në drejtorinë arsimore Tiranë duken të vendosur të zbatojnë ligjin që ndalon frekuentimin e institucioneve arsimore dhe paraarsimore nga fëmijë të pavaksinuar. Sigurisht që kopshti është treguar shumë bujar duke regjistruar fëmijën pa kartelën e vaksinove. Një fëmijë 5 vjeçar i pavaksinuar me asnjë vaksin, sigurisht që detyrimi ligjor i prindit është të kthej dhe të bëj vaksinat e fëmijës. Por Monde vazhdon të jetë vendosur për të mos ia bërë vaksinën e frutit vajzave. Do të zgjidha një formë tjetër arsimimi ose një shtet tjetër i cili mua më garanton domethënë arsimimin e fëmijës dhe mos bërjen e vaksinave. Vendet e Bashkimit Evropian apo dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë regjime të ndryshme për vaksinat, por zakonisht fruthi futet e vaksinat e detyrueshme apo fort të këshillueshme.